Ngado që shkon, llampën me vete. Poshtë llampës gjendet terri. Ruaje gëzimin si diçka të shenjtë. Helm e vrer mos hidh as në kosh të mbeturinave. Ka fjalë Ruaje thuhen paqen e brendshme, dhimbje këtë pastërti hyjnore. Fjala Lërane bëri botën, kjo sëmundje kobzezë. Cellofit, Kulim ka pasur e do të ketë gjithmonë bir. E di, njëmend e di. Nuk e ke të lehtë me shtatë plagë në trup. Ta falësh fajin. Po ti bëje bir. Duaje jetën me gjithë shpirt. Edhe kur gjendesh në zgrip të xingonës, s'ka kohë për nem e mallkime. E ke parë kur këputim sytha, shajmë diellin, dritën, lulet, bekimin, e jeta asnjëherë nuk mban mëri hatërmbetje, na dhuron pa fund gjallim, kjo mrekulli hyjnore. Bëhu dritë për të tjerët bir, shtrydhe nektarin që të ofron ekzistenca. Mos ushqe shpirtin me urrejtje biri im. Mos të lutem. Edhe kur të qollosin, edhe kur të molepsin sëmundje të paqena. Fjalën, mendimin e drejtë po ta vrasin. Ngado që shkon, llampën me vete, poshtë llampës gjendet terri. Ruaje gëzimin si diçka të shenjtë. Helm e vrer mos hidh as në kosh të mbeturinave. Ruaje paqen e brendshme, këtë pastërti hyjnore. Lërane bëri botën, kjo sëmundje kobzezë. Kulim ka pasur e do të ketë gjithmonë bir.